Prime sonte në përgjithësi ke shumë, po shumë i kot. Që kisha veçu për këti prime është me që një ngjarje aq të rëndë e kalun aq kollaj dhe Toni vendosi edhe në nominime mos me marrë shumë seriozisht. I kisha bo ftesë familjes tonit apo menaxherit tonit hek në krejt aty s'ka mo, a vëden, nuk ka kuptim mo kjo pjesë. Dhe më thonë, e pranojnë që e ka qu de në incest idejen Eliona dhe prapa vëden e kalojnë kështu me pak, me kur gjë heq. Ato të Stitchit ty u kesh, e kalun piramidat që lun të kuqet gjitha për grupin, përjashto Ludon, sepse ju dufke Ludo për m'ja prej flokët banorëve. Do më thonë, personalisht mendoj që le të hekin këtë banorët, le të rrë veç ai grupi të atje edhe le ta majnë me grupin Bigun, me që qështu e kanë vendosë.